Turi i llogaridhënies ka nisur tashmë dhe ministrat e qeverisë Rama janë shpërndarë në çdo qark për takime me qytetarët. Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmeta ishte në Rrogozhin dhe Kavaj, nga ku tha se aksi rrugor Kashar-Rrogozhin është një investim kyç për zhvillimin e zonës. Ajo që gjithashtu do bëjë një diferencë shumë të madhe për zonën, është ai premtim që e kemi bërë para fushate, që është rruga Kashar-Rrogozhin, që e bën zonën e Rrogozhinës si lagje të kryeqytetit që të arrihet në 5 metra e maksimumi 20 minuta. Ahmeta i deklaroi se janë 18.000 vende të lira pune në ekonomi, të cilat mbeten prioriteti punësimit. Sot në Shqipëri janë rreth 18.000 vende të lira pune. Dhe sfida është që tashmë që kemi kaluar në një nivel të ri, është që të përputhim aftësitë me kërkesën nga sipërmarrjet për aftësi. Turi i qeverisë do të vijojë deri në fund të muajit qershor, duke prekur të gjitha njësitë administrative në çdo bashki dhe qark të Shqipërisë.